Përshëndetje, mirë se Na erdha. gjetë këtu në zyrën tonë edhe në vendin tonë. Mirë se ju ka pru Zoti. Faleminderit që ke pranu me bo intervistë bashkë edhe me diskutu ndoshta përkundër faktit që je shumë i angazhuar, është edhe mbyllja e fushatës, edhe përkundër gjithë tyre, faleminderit që si injoron asnjëherë media. Po nuk jem asnjë arsye pse më injoru. Përshëndetje, miq të dashur, mirë se vini të dhanë gjithën analizë. Shkojna videon e radhës. Që? Bark madhe. Bark madhe, njeri. Nuk po di qysh me thonë, miq, çka ka folë kë, çka ka thonë kë pe gojës vet, çfarë vneri ka qitë pe gojës vet, me të vërtet, është gjynah me thonë që është shqiptar. Me folë kaq keq, me ofendu kaq rënd kryeministrin e Kosovës, që është ka punon për të mirë të popullit, për të mirë të Kosovës, unë veç këta e kom pa, kom pa dhe tjerë, që shajnë e ofendojnë në atë kuptimin, po ky vlla, kështu rafat, pa, vetëm e vetëm, me marrë një karrik në parlament, që mi shti dur tamon, me mujtë mi shti dur aty ku duhet. Pe dini jo, ha? Pa shkojna mi se të dëgjojmë, e lutëm të diskutojmë së bashku, se është çmenduri. Për një njeri normal, e që është patriot, e don Kosovën, e don popullin e vet, është gjynah, është marre, është turp, mi folë të fjalë që e ka folë kë. Po shkojmë të dëgjojmë, që lutëm me vëmendje të diskutojmë së bashku. Por përgjigjet i ka si gjithmonë në fund, sepse në herën dëgjojmë këto që thot, tani ja kthejmë përgjigjet. Kështu që ju kisha lut kush ka kohë, le të dëgjojmë videon deri në fund edhe të diskutojmë së bashku. Shkojna, miq. Nuk jem asnjë arsye. Sepse zoni i çdo njonit do të më shku nga çdo njonit. Dhe nuk ka asnjë arsye, sepse masanina nuk ka demokraci. Qëndrim, na krejt e dina dhe jena dëshmitar që je kandidati për deputet ma aktiv edhe në fushatën e kalume edhe në këtë fushatë. Qysh po mundesh me ja dojnë, ndoshta me krejt këto angazhime edhe prapë se prapë me i Tash llogaritni, miq, kandidati ma aktiv ka qenë në zgjedhjet e para, në këto zgjedhje, edhe zero, pe dini ju. Tash llogaritni çka është në gjendje me bo ky njeri. Vetëm e përfitue disa vota. Domthon, kjo ka përfundu, por po punon për zgjedhjet e ardhshme. Të ndëgjojmë, që lutëm. Perfekcionu ndoshta gjitha. Dëshira e madhe për atdhe, dëshira e madhe për një shtet të zhvillum, dëshira e madhe për me pas një vend ma të mirë se gjitha vendet që i kam vizitu. Dëshira e madhe me pa Prishtinën ma të mirë se Manhattani, ma të mirë se Abu Dhabi, ma të mirë se Katari, ma të mirë se Frankfurti, ma të mirë se Brukseli i ri, se jo i vjetër, se s'më pëlqen hiç, është si me shku. Por ku ishe ti, o zotri, më herët, që 20 vjet? Pse si kërkojshe këto sene para 20 vjetë ti? A filozof? Pse si kërkojshe më herët, po tash? Po, apo pse si keni bo? Me thonë ma mirë, pse si keni bo këto? E tash po kërkon vot edhe po thu që ne i bojmë toa? Jo, zotri, jo. Njëherë, po riparohen domet që i keni bo ju. Jo ti, po partia juaj. Nuk mund të keme bo, hop, jo. Ato që ka keni hongur ju, ato që ka keni prish ju, që ja ka kep durt me gjelpon, ato është ka i rimbush njëre, ato është ka i plotëson, edhe po nimon popullit boll, dhe sot vërsë në farmën e Zotit pitina. Jo, sikur jo. Shkuna me, shkuna. Brukseli i vjetër, vend llam, po ma të mirë se Milano, ma të mirë se çdo qytet tjetër i Evropës. Po a menon që ka më bo najherë, se na jena dëshmitar që bota po ecë përpara si me teknologji, si me gjithçka, ndërkohë që na hala kena probleme bazike, jo veç për Prishtinën, po ndoshta edhe për qytetet e tjera, për Kosovë. Hala kena probleme bazike. A pe kupton, o trush për lanë? Shpër larë, më falë. E ti po kërkon këto sene, kush, cili shqiptar nuk ka qef me pa Kosovën, si Manhatani, a Brukseli, a e tjetra, a e tjetra, a Gjermania, tonë kemi qef. Të vetmit jeni ju ata që s'keni qef. Ato po të garantoj, sepse me pas pas qef, e kishit bo moti. Shuna miq. Na hala po për energji elektrike, për ujë, a menon që ka me ardhë kjo që po e krahason edhe me Milanon edhe Për brenda 4 vjetë, këto punë i kisha përfundu. Për brenda 4 vjetë. Qysh i kishe përfundu? Po qysh, po na nuk i dojmë njerëz që punojnë. Na pi injorojmë njerëz punëtor. Na po merremi me mediat Serbijës që po sponsorizojnë këto plot politikan e njerëz ndryshëm. Rast konkret e ki Jeta Xharrën. Sa intervista i ke bo ti personalisht për ajrin në Prishtinë? Prit, e sa i ka bo partia juaj? Për 20 vjet? Masi po bon pyetje, e unë po të bëj pyetje ty. A ke pyet partinë tonë? Çka ka bo PDK-ja? Këtë aspekt. Apo? Shkona miq? Me folë është kallaj, me kërku gjonat është kallaj. Ama çka ke punu ti? Nëse ti ke punu, Albin Kurti ka nalë gjysë, është diçka tjetër. Kështë e ka shkopin magjik me, me kry këtë punë. Unë të thash edhe njëherë, po ta përsëris edhe njëherë, që Albin Kurti është ka i riparon domet që i keni bo ju, vjedhjet që i keni bo ju, hajni që i keni bo ju, tokën që ja keni shit ju. Po mundohet me kthy, 17% i kthej. Shkojna miq? Jeta Xharra me intervistat e veta dhe me Albin Kurtin na ka nalë kontra globalin. Që po s'rrimë me pagu 80 euro. Po qa ti, ti bre çka është kontratë globali po është të lo me zët Allah. Po ti lidhje me trust tonin nuk ki për të sene. Truni jëtë, është barku jëtë, a ke pa që ki barkun? Ti po del, më falni shprehje miq bëtha jote, që barku ta sundon trunin, po del pe kallzon Albin Kurti çka qysh ka bo, të ka bo, çka ka bo. O zotri, fol me shefin e PDK-s mas pari, apo me shefat. Çka kanë bo për 20 vjet ata? Edhe hajde një tregona, çka kanë bo për 20 vjet ata? A ka pas fëmijë para 20 vjetë? Kosovë. A ka pas nona Leona para 20 vjetë në Kosovë? O bark madh. O ka boj. O ftyrë prisht, se ta ty, ty, ty veç, të na i ki veç njeri si e. Pi thom këto miq para vaktit, sepse që tash kemi ndëgju se çfarë ofendimi bën. Se këto në është, veç shqiptarë s'mund me konë. Me ofendu kryeministrin, me ofendu 51% të popullit. Vetëm pse s'ka mujt me, me marrë një karrik, ose për me mendu, me nxonë një karrik në depo, si deputet në parlament, zgjedhjet e ardhshme, Kjo është gjendje me që dhasha me bo që mos. Kjo jo, jo, jo një pjesë Kosovës, po po të betohem miq me këtë kokë që ka kë, me këtë mendim që ka kë, këtë gjysën e Kosovës e shetë. Pes parë si ja për atë punë. Veç me shti thes durt. Aty ku ka kep Albinit, kuptohet. Shkojna me që lutem. Që po thotë qysh, është një investim 1 miliard e 2-300 mijë euro. Sa miliard euro ka pagu Albin Kurti rrymë, Serbijës? S'tani po më thënë pse pi thu Albin Serbia. Po s'kom qare pa i thonë Albin Serbia, se këtë senet në Serbi pi blin. Argat i tyne. Unë me E ta marrov zoti ftyrën ty, ta marrov zoti gjenazën ty, ta marrov, tha. Që po më shtin më shpreh kështu. Ja ka spjegu Armend Muja shumë mirë se kush ka ble prej Serbisë. A jo a këta? Oj drosë qenefe, numër 2, se i pari është ai Kastrati. E ti e bone i dyti. Drasa e qenefit numër 2. Ti koke ma hale se ai tjetri. Ti koke halja e haleve. Ti erë t'njerit nuk paske. Për sy të ballit. Nuk po muna me thonë si të nderum. Ti erë t'njerit nuk paske. Ti koke njeri i prisht. E në kry, e në zemër, e në shpirt. Edhe unë e lus Zotin, qysh je ta jep Zoti. Shkojna miq. Kisha thonë nëse ai kish punu mirë për këtë vend. Po e nali Kontroll Globalin, 1 miliard e 100 mijë euro, bleti rrymë në Serbi 2 miliard euro. Po s'kom çare, senet në Serbi i blin. Argat i tyne. Që t'i vjen momenti Albin Kurti veç ka mu çu me ti ty me dokumentat Serbijës 100% një njeri mi bo zullum këtij venit shka është tu i bo veç O gjak prisht, pa ka Në Kosovë, naj parti që i ka bo ma zullum Kosovës se PDK-ja, LDK-ja, AAK-ja, Nisma. Numër një jeni ju, numër 2 AAK-ja, numër 3 PDK-ja. A ka? E pse? Të kallzoj që tash. Kurti është. Veç kryeti. Për 6 vjet e 6 muaj, mos e bo as të mirë në këtë vend, mu nuk ka kush i ma e këtë mene që ai është direkt argat i tyne dhe veç me dokumenta tyne, ai... O gjak prisht, o gjak qenefi, o gjak coftine, që s'po du me ta përzia me tjerë. O dras qenefi, numër 2, gjithmonë. Që s'ka bo të mirë Albin Kurti? Ti s'e di që ka bo të mirë, jo. Miq zi, Çka mi thonë këtij farë qenefi ma shumë? S'ki çka i thot për besë dhe njeri çka mi thonë. Njeri ma të poshtër, njeri ma pa ftyrë, njeri ma, di, ma idiot, unë nuk kom pa në tokë, në tokë të Evropës, e të botës po thëmë. Se ky ka qenë botë, jone. Me dalë me gënjy ashiqare. Si s'vjen turp për prej familjes tonë, bre. Si s'vjen turp prej mixhallare, prej dajallare, prej kushërive. Si s'vjen turp me thonë pse po rren, o, o ignorant, o rrenc, o dallavexhi, o pis. S'po vjen turp. Qitë fakte. Edhe në, edhe në të bashkangjitëm. Fakte qitë. O rrenc, o shpifs, o ignorant. Edhe bezinoja daje, s'i ka pas dokumentat, po, s'guxojnë me rrëzu këtu. Ku është? Shkojna miq. Po mu largu edhe me ikë prej këtij venit. Albini, delke, lypke atëherë bashkim vllaznim. Me Serbi, me Serbi, me qetësi, ndërsa u vë e ke lënë. Që është farë gjak prishë, që, ça mi thonë miqtë Mirë, vazhdojmë. Haradinaj në kufi të hinë me armatim në Kosovë. Vrava familja Jashari këtë lyp të paqe me serbë. Masanena me lëvizjen kanë del kundër pavarësisë së Kosovës, 2004 në 5 më ka ndrru emrin. Çfarë burri është Albin Kurti? Argati kujna është? O popull i dashur, ju kisha lut mi lani natët. Duhet me ndikua. Cilat e nate o ta marroftë zoti fytyrën ta marroftë, cilat e nate. Pa peshe çka, çka je ti ka bjell. O çka t'rroftë zoti në katër pjesë. A pe sheh çka je ka mjell ti? E ti pe lut popullin, a? Qysh të fitohet vota? Jo, jo vorr, jo. Jo çka t'rroftë zoti në katër pjesë, edhe herë po të thom. Kështu. Ti inati po fol, ti po fol me inati. Unë veç reciprocitet, veç po t'i kthej ato çka ti po fol. Çka ti po, çka ti po mundohesh me bo dezinformat, e unë s'po të lo. Ti po mundohesh me përça popullin. Po të përçaftë zoti në dy pjesë. Për çka? Për do vota, për një grusht vota, për një, për një karrikë. Ty s'të intereson a vrahet populli, a s'vrahet, a rrehet, a s'rrehet, a shahet, a... Ti veç, unë dal aty edhe në rregull dhe në pishti durt. Kot e ki, o ignorant. O dros qenefi numër 2. Kot e ki. Shansë teorikës nuk ki. Ju që shtu jeni, që se jeni ju. Që juve s'ju intereson për popull. Sepse e keni deklaru. E keni tregu vetën se kush jeni, 20 vjet. 20 vjet. Ja keni pi gjakun Kosovës. E s'ka mu ashtu. E ta shkojnë atje për lotën. Për luftë, unë thom gjithë, secilit ja hiqi kapuqën. Ama për mas lufte, aj kush ka ka bu? Ja Rabi prej neve pe lypin, prej Zoti ardhë. Se më pasunu, në krah të varfërve, mas një popullit dalin mas lufte. Me ja pi gjakun. Këto... Nuk di, nuk di, nuk ka, nuk ka njeri që kish mujtë me bo. Përpos juve, AAK-s e LDK-s. Edhe nismës, po nisma kone e vogël pak, s'ka pas, s'ka pas mundësi ma shumë. Shkojna miq. Dhe me votu Partinë Demokratike të Kosovës. Veç për ti. Na kem projekte, na kryna punë, na nuk e kena rrajt kurrë kërkën. Edhe na Qëtash tregojnë mas kësaj na ke rrajt, a s'keni rrajt jo. kena majt fjalën popullin tonë, na kena çliru popullin tonë, na kena fillu me ndër... Kone ke çliru ti bre? O qenef? Ti ke çliru ti kona? He në ja kohë që asa lirie për te që ardha ty. U atë rasë që nefi numër 2. Fëmë, a di që mos me kon Amerika era gjak shqiptarës na kish ardhë. O i coftin. O pacov. Mos me konë farmer zotit e boni sebep Amerikën. E unë e ti po flasim sot shqip qëtu. Qëre miq, që unë na e kem çliru po thot. Do më thonë, këtë Kosova, ky ka, këta, po të këja, tjerë s'pas ka, Aj ku ku nona. Popullin tonë. Do na e kena pushtet Kosovën. Sa ka shtru Hashim Thaçi rrugë, Albin Kurti s'un i ka bo vijat. Kanë qenë ma herët kompetent. Ngo tash Drenicaku, a? Jo, ne. Tash Drenicaku çka thot? Këto. Po kërkush s'ka qenë para Samije. Qa kemi thënë Samis? Samije s'kena mi thonë me mo dorëheqje. E mira sigurës, me pështu Drenicën, me no Drenicën, me jetu qysh duhet, Sami Lushtaku duhet mo dorëheqje, se po ka bo pare, mo veç duhet me marrë ai sta tokën tanë. Mo s'di që ka me marrë ai. Qyre. Presidenti. Çka, çka ki me thonë tash për këto? Kjo Drenicak? Që ta jeni që s'kini rrajtë, s'kini vjedhë, s'kini bua, po? Shkojmë. Kosovës Hashim Thaçi thotë se ideja e korrigjimit kufijve me Serbinë ka qenë e tija prej fillimit. Ideja për korrigjimin e padrejtësive historike duke përfshi Preshevë, Medvegjë, Bujanoc me territorin e Kosovës është e imja personale, jam angazhuar edhe në procesin e Berlinit. Unë e kam prezantuar, por jo si plan të shkruar, por si ide, kaq. Unë personalisht. A ju personalisht e keni prezantuar si ide? Kujt ia prezantuat? Unë ia kam thënë edhe presidentit Vuçiq, ndërsa. A pe kupton o gjak prisht? Që ti për 4 vjetë e kishe bo, a pse çfarë domi kam bo, o gjak prisht. O i drasë qenefi numër 2. Se i pari dhe ajo është i PDK-së. Me qenë se tash u dalë në AAK. E ti, ti, bark madhi, pacove, me dalë me ofendu. Shkojmë, shkojmë, amiq. Sa sa përket zonjës Mogherini, diçka të tillë nuk kemi biseduar. Presidenti dhe na E ngo tash domën ma i madh. Gjithmonë PDK-ja. Po shkat rus. Ngo. Po, Kosovës ja kanë bashkangjit Leposaviqin edhe Lushtakun edhe pjesë të Zveçanit. Do të thotë ata kufi. Ajo pjesë është e dhuruar nga antishqiptari famkeqi Aleksandar Rankoviqi. Dhe sot, kur më dalin. Dalin dhe flasin disa që janë me idetë e Rankoviqit, ato janë të papranueshme për mua. A pe sheh o gjakprisht? A pe sheh oj ndytësirë? A pe sheh oj hale? Kush jeni ju PDK-ja? Tjetër herë, mos dil me kërku vota duke ofenduar. Di sikur njeri, edhe ne të kritikojmë si njeri. Oj halja, apo drasa e halës numër 2, ta marroftë zoti ftyrën. Duhesh me t'ardh turp, kur të shohën familja jote këtë video që pe bëj. Nuk pe bëj me qef. Absolutikisht nuk pe bëj me qef. Por më detyrove. Me na qujt neve, në atë moment që ti e qun Albin Kurtin i Serbisë, na qun edhe neve Serbisë. Ne jemi 51% që e mbrojmë ato, e mbrojmë Kosovën. Ne jemi ata, o qenef, o ta marroftë zoti ftyrën. Ne jemi ata që e mbrojmë. Ne jemi ata që i kena kthy Mitrovicën veriore. Jo ju. Duhesh me pas ftyrë. Edhe ne nuk po livdohem. Absolut. Fare. Ne punojmë. E nuk flasëm. E ju as punoni edhe hani sa t'muni. Miq të dashur, Zoti ju rujt, ju përshëndes nga Vushtrria, mirupafshim vitin e radhës, respekt për secilin, pozitë opozitë, pa marrë parasysh, edhe ti qenef, edhe ty të përshëndes, amo, kur dish, kur dash me fol, fol si burrat, kërko votën si burrat, puno si burrat, ndoshta më mush men edhe mua, ndoshta. Respekt për secilin.